Ja kupi orkestrimi Studio Art e sjell të kju për mes një interpretimi të ti simpatiku i vogël Valdrin Kelmendi. Hajde si. Jo shtash jo. Po shtash ka. Ti tash? Jo jo. Jo shtash jo. Jo Valdrin. Sot nëu, po duam të kandum, e për nuk avu se qka unë e dum. Në me pas kem, e dhe telefon, për me të regu se vali ty të dëm. E dhe janë kësu, jo bo më të ramu, regu që me du, e du me festu. Basket, elle est le fan, permettre de vous, ça va dire du dedans, elle est en dessous.